Etika edhe një selamit. Autorit ka përmendur hadithin në përqendrë në Al-Imamu radhiyallahu anhu, që ka thënë sallallahu alaihi wasallam thotë: Yusallimu ar-rakibu 'ala al-mashi, wal-mashi 'ala al-qa'id, wal-qalilu 'ala al-kathir. I hipuri në kafsh duhet që t'i jap selam i pari atij që është duke ecur në këmbë. Ai që është duke ecur duhet t'i jap selam i pari atij që është duke ndenjur. Dhe pagica i jep selam shumicës. Hadithin e shënon Buhariu dhe Muslimi në dy sahihat e tyre. Sipas një varianti tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Dhe i vogli duhet t'i jap selam i pari të madhit." Pra kjo është mënyra ose etika e dhënjes së selamit, që i vogli t'i jap selam i pari të madhit. Sepse i vogli duhet të respektojë të madhin. Kështu që duhet t'i jap selam atij i pari. I hipur në kafsh duhet t'i jap selam atij që është duke ecur në këmbë. Kjo për si një shenjë modestie dhe thjeshtësie, që t'i jap të kuptoj atij se edhe pse është i hipur në kafsh, kjo nuk do të thotë, pra fakti që është i hipur në kafsh nuk do të thotë që është mbi të, është më i lartë se ai. Pra tregon thjeshtësi dhe modesti dhe jep selam i pari. Ai që është duke ecur jep selam atij që është duke ndenjur, sepse ai që është duke ecur është si një person që hyn në një dhomë apo në një mezhlis. Ai do t'u jap selam atyre që janë duke ndenjur. Pakica jep selam shumicës, sepse normalisht që të drejtat e shumicës janë më të mëdha. Prandaj pakica i jep selam shumicës. Në qoftë se do të shkëmbehen dy veta me 10 veta, atëherë dy veta do t'u japin selam 10 vetave. Kjo është praktika e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ky është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Njerëzit që janë më afër Allahut subhanahu wa taala nëpërmjet ibadeteve që i bëjnë, janë ata të cilët u japin të parët selam muslimanëve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith të vërtetë: "Inna awla an-nas billahi azza wa jalla man bada'ahum bis-salam." Njeriu më i afërt te Allahu subhanahu wa taala është ai që u jep selam i pari të tjerëve. Pra një njeri që u jep selam muslimanëve i pari ka mundësi që të jetë më afër Zotit subhanahu wa taala duke bërë ibadete sa të tjerët. Selami është dhikr. Është lutje që bëhet për muslimanin. Sepse duke dhënë selam muslimanit, do të thotë që ti dhe thua Allahu të shpëtof nga tmetat, nga problemet, nga fatkeqësitë, nga smundjet. Allahu të rregulloj punën. Assalamu alaikum. Pra ky është një dhikr. Një njeri që u jep selam për para të tjerëve është garon, përparon dhe nxiton për të bërë sa më shumë punë të mira. Pastaj u kujton edhe të tjerëve dhikrin e Zotit subhanahu wa taala. Në qoftë se hym në një mezhlis, normalisht do të japim selam. Po nëse delë dhe futesh për sëri, në moment, delë dhe futesh, është e mirë që prapë të japësh selam. Në qoftë se të ndan nga një vëlla musliman një pengesë, si një shtyllë, një pemë, ose një gurë, ose një pirë gdheu, aq më tepër një kodrin, prapë do të japësh selam. Pra nëse ndërfutet, ndërmjeteje, dhe ndërmjeti diçka, kur takohesh me të, prapë do t'i japësh selam. Ebu Hurejra radhiyallahu anhu tregon
rreth atij që nuk e falë namazin në rregull, i cili hyrë në xhami, falë namazin, pastaj shkoi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i dha selam. Pejgamberi ja kthei selam, ja ktheu selamin dhe i tha: "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Kthehu dhe falu, sepse nuk e falu në rregull. Kështu u kthye, u fal. Pastaj shkoi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i dha selam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prapë sa kthehu, i dha ja ktheu selam dhe i tha: "Shko, falu se nuk e falu." Këtë e bëri 3 herë. Më pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja mësoi se si të falej. Që të merrte tekbirin fillestar, të lexonte Kur'an ku përfshihet dhe surja Fatiha, pastaj të shkonte në ruku dhe të qëndronte të prehej në ruku, pastaj të çohej nga rukuja dhe të prehej, pastaj të shkonte në sejdë dhe kështu të bënte në të gjithë namazin. Pra ky dha selam sa herë që shkoi dhe shkoi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjë që do të thotë se edhe pse do të thonë i ke dhënë një herë selam, përderisa shkove dhe u ktheve, jepi prap selam atij që shkon dhe e takon. Në një hadith tjetër po, që transmetohet po nga Ebu Hurere radhiyallahu anhu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Në qoftë se ndërfutet ndërmjet teje dhe ndërmjet vëllait tënd një femë ose një grua dhe e takon, jepi selam. Kur ta takosh vëllain, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jepi selam. Dhe në qoftë të se del ndo një penges mes teje dhe mes ti dhe të ndanë si një gur, një pema apo ndo një gjë tjetër, kur të takosh jepi selam. Pra kjo është një gjë e përqyshme, është një gjë e mirë të japi sa më shumë selam, sepse kjo është tonë dashurin mes muslimanëve. Kur të hysh në shtëpi, jep selam. Jepi selam gruas dhe fëmijëve. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetë bënte një gjë të tillë. Dhe na ka porositur që ta bëjmë një gjë të tillë. Zoti i madhërisëm thot në Kur'an: "Fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min 'indillahi mubarakatan tayyiba." Kur të hyni në shtëpia, në shtëpiat, jepni selam. Një përshëndetje kjo nga Allahu subhanahu wa ta'ala, e begatshme, e këndshme dhe e mirë. Pra kur të hysh në shtëpinë tënde apo në shtëpinë e tjetër kujt, jep selam. Qoftë edhe nëse gjende vetëm fëmijë aty, duhet që të japësh selam. Enes ibn Malik radhiyallahu anhu thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ya bunayya, idha dakhalta ala ahlika fasallim yakun barakatan alayka wa ala ahli baytik." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon Enesi më sa: O djalin, kur të hysh tek njerëzit e shtëpisë, jepu selam në mënyrë që selami të jetë bereqet, të jetë begati për ty dhe për njerëzit e shtëpisë. Pra sa herë që të hysh në shtëpi, jep selam. Për gruan tënde, për fëmijët e tu dhe selam për të gjithë individët e familjes. Se kjo do të sjellë bereqet, do të sjellë mirësi, begati për ty dhe për të gjithë pjesëtarët e familjes. Kjo është mirësi e madhe. Në vijim autori ka folur për dhënien e selamit ndaj grave. Do t'i japësh selam gruas tënde kur në shtëpi, kur takohesh me të, t'i japësh selam. Gjithashtu edhe grave të fisit, për të cilat ti je mahra, si
motrës tënde, nënës tënde, mbesës dhe stëmbesës, tezës dhe halës, gjyshes, sërgjyshes, nënës së gruas, mëndeshës, nënës tënde nga gjiri, motrës tënde nga gjiri, të gjitha këtyre do t'u japësh selam pas një farë pengese. Por në qoftë se nuk lind ndonjë problem, ndonjë fitne, mund t'u japësh selam dhe grave të huaja, pra me këtë kusht. Edhe gratë mund t'u japin selam burrave në qoftë se nuk lind ndonjë fitne. Për këtë autori ka sjell disa hadithe. Argumenti i parë që ka përmendur autori është hadithi që transmitohet nga Ummu Hani, e cila Ummu Hani është vajza e Ebu Talibit. Shkoi tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndërkohë që Fatimia e kishte maskuar me një rrobë, po do të kishte vënë një rrobë dhe po e mbante. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po lahej. Ajo i dha selam pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i kërkoi që të mbronte një person, një idhujtar, gjakun në të cilët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte shpallur si diçka që mund të cënohej. Me fjalë kishte thënë që kush e takon le ta vras. Dhe Ali ibn Abi Talib deshi ta vriste. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por Ummu Hani shkoi dhe i kërkoi pejgamberit që ta mbronte. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Qad ejerna men ejerti ya Ummu Hani." Do të thënë ne i kemi dhënë siguri atij të cilit ti i ke dhënë siguri o Ummu Hani. Kështu pra, do të thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam plotësoi dëshirën e saj. E rëndësishme ashtu që ajo shkoi dhe i dha selam pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse nuk kishte fitne, nuk linde ndonjë fitne. Prandaj i dha selam. Hadithi tjetër është hadithi Esma binti Jezidit radhiyallahu anha, e cila thot: Marra alaina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sallam alejna. Kaloi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe na dha selam. Sipas një variante tjetër përmendet se ajo ka thënë: ishim një grumbull grash duke ndenjur në xhami. Kaloi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe na e bëri me shenjë duke na përshëndetur. Duke i bashkuar të dyja variantet, derse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga që ishte disi larg, u bëri me shenjë që të kuptonin se po i përshëndeste dhe dha edhe selam, por me zë të ulët. Kështu pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dhënë selam grave, siç mëson. Një hadith tjetër është hadithi që transmeton Sahel ibn Sa'd radhiyallahu an, i cili thotë: ishte një grua, një grua plak, e cila merte repa dhe i përzinte me elb, me mill elbi, edhe bante një gjell që u pëlqente shokëve pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Prandaj thotë: pas namazit pas i falin namazet xhumas, kalonim, i jepim selam asaj, kalonim tek ajo, i jepim selam dhe ajo na ndihmon tek këtë ushqim. Kjo e bën çdo xhuma. Pra i kanë dhënë selam kësaj gruaje plak. Atëherë çfarë përfitojmë nga hadithet? Është ajo që e përmendëm pak më parë. Nëse është një grua me të cilën ke lidhje farefisnore, për të cilën je mahrem, asaj do t'i japësh selam, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bërë një gjë të tillë dhe kjo nuk ka asnjëfarë problemi. Në qoftë se
këmbehesh në rrugë me një grua flas ose shikon një grua flas, prap asaj i jep selam, sepse nuk përbën ndonjë fitnë. Edhe pse nuk është, nuk je mahrem për ta. Po ashtu, edhe plaka mund të japë selam burrave. Nuk ka ndonjë problem. Edhe një grua mund të japë selam një plaku, sepse nuk ka ndonjë fitnë këtu. Në qoftë të se është një, do më thënë, një grua e re, ose një grua që, do më thënë, nuk silsohet si plak, nuk është plak, atë nuk është e kaluar në moshë, me fjalë, kësaj gruaje burrat nuk do të japin selam, përderisa nuk kanë lidhje farefisnore me të, sepse kjo mund të përbëjë ndonjë fitnë. Prandaj, nëse këmbehesh në rrugë me një femër e cila nuk është e kaluar në moshë, mos i jep selam. Aja të vazhdon punën e vet, ti të vazhdosh punën tënde. Po në qoftë se është një grumbull grash dhe një grumbull burrash dhe domethënë këmbehen në rrugë për shembull. Përsëri në qoftë se lind ndonjë fitnë, nuk do t'i japim selam. Nëse do t'i jepet, nuk ka asnjë problem i madh, sepse është një grumbull grash dhe një grumbull burrash dhe mendohet që të mos përbëj fitnë. Në qoftë se kalon një femër e cila nuk është e kaluar në moshë dhe gjen një grumbull burrash ose këmbehet në rrugë me disa burra, nuk do t'u jap selam atyre. As nuk do t'u apres selamin, por do të vazhdoj. Po ashtu, nuk është e pëlqyeshme që nuk do kalon një burrë, qoftë edhe nëse janë një grumbull grash, t'u jap selam atyre. Por të vazhdoj, mos u jap selam. Këto pra janë disa gjëra që kanë bënë me çështjen e selamit ndaj grave. Besoj se janë të qarta. Një çështje tjetër është kur shkon në një mezhlis, duhet të japësh selam. Edhe kur çohesh që andej, të japësh selam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith që transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu: "Idha intaha ahadukum ila mezhlisin falyusallim." Kur të shkojë ndonjëri prej jush në një mezhlis, le të japë selam. Dhe pastaj kur të çohet, prapë le të japë selam. Felejsetil ula bi a haqqa min el akhira. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, sepse e para nuk është më e denjë se e fundit. Kështu që kur të shkosh në mezhlis, jep selam. Edhe kur të çohesh që andej, prapë jep selam. Se kështu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe se pëlqyeshme që t'u japësh selam edhe fëmijëve. Takon fëmijët në rrugë, gjen fëmijët ose gjen fëmijët në shtëpi, jepu selam. Enes ibn Malik radhiyallahu anhu marra ala sibyani fa sallama alayhim wa qala kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yef'alu. Enes radhiyallahu anhu kaloi pran disa fëmijëve dhe u dha selam atyre. Dhe lidhur me këtë sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bënte një gjë të tillë. Pra i dërguar i Zotit Muhammed sallallahu alaihi wasallam u jepte selam fëmijëve. Prandaj është e pëlqyeshme që t'u japësh selam edhe fëmijëve. Në këtë mënyrë u mëson fëmijëve etikën e selamit. U jep selam dhe ata do ta kthejnë selamin dhe që në veçli brymosen në këtë etikë madhështore, e cila siç kemi thënë dhe në herët e kaluara, forcon lidhjet mes muslimanëve. Është shprehje dashurie ndaj vllajit musliman. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "E fela adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu as-salama bainakum." Ato tregoj diçka të cilën nëse do ta bëni, do të bëhet të dashur. Jepini selam njëri tjetrit. Pra selami ngjall dashuri mes muslimanëve.
i forcon lidhjet mes muslimanëve, është hajër dhe mirësi. Për sa i përket selamit ndaj istarëve të librit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith që e transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu ka thënë: "La tabda'u al-yahuda wan-nasara bis-salam. Wa idha laqitumuhum fi at-tariq fattaruhum ila adyaqi." Mos u jepni të parët selam jehudive dhe kristianëve. Dhe nëse i takoni në rrugë, detyrojuni që ata të ecin në cep të rrugës ose në pjesën më të ngushtë të saj. Atëherë, jehudit dhe nuk u jepi pari selam jehudive dhe kristianëve. Nëse do të këmbehesh në rrugë me një kristian ose një jehudi, të mos i japësh i pari selam, të thuash selamun aleikum. Për më tepër, të mos i thuash selamun aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh, se do të thonë ajo është shafire dhe s'mund t'i kërkosh Allahut, të kërkosh që atë ta mëshirojë Allahu, ti mund të kërkosh që Allahu ta udhëzojë, po jo që Allahu ta mëshirojë. Atëherë nuk do të thuash selamun aleikum i pari. Por në qoftë se ai do t'i jap selam, atëherë do t'i kthesh aleikum, siç do ta mësojmë pak më vonë inshallah taala. Dietarët kanë diskutuar lidhje me këtë hadith, disa kanë thënë se këtu flitet vetëm për një rast specifik. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë një gjë të tillë kur muslimanët marshuan drejt fisit Banu Quraidha, ku ishte arsyeshme që të mos u jepnin selam të parët jehudive dhe kristianëve. Por në fakt hadithi është gjithëpërfshirës. Kështu që nuk kemi pse ta specifikojmë vetëm me këtë rast. Të themi që flet vetëm për një rast të tillë. Hadithi është i përgjithshëm, ndaj ne japim kuptim të përgjithshëm. Nuk duhet që të japësh selam i parë jehudive dhe kristianëve. Për sa i përket faktit që ti detyrosh të ecin në pjesën më të ngushtë të rrugës. Në qoftë se rruga është e ngushtë dhe ka dy ndje njerëzish, atëherë jehudi dhe kristianët, të cilët do më thënë janë në nështetësa të shtetit islam, dhe normalisht të fitet për një vend ku zbatohen një gjithë shëriatet, ku existan shtetit islam, dhe ata janë të nështruar ndaj ligjeve të shëriatet. Kështu që muslimanët duhet i detyrojnë që të ecin në cepin e rrugës, dhe balli rrugës të mbetet për muslimanët. Por kjo kur rruga është ngushtë, nëse rruga është e gjerë, ose nuk ka dyndje njerëzish, nuk ke pse ti detyrosh për një gjë të tillë. Hadithin e ka shënuar Muslimi në Sahihun e tij. Në hadithin tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Idha sallama alaikum ahlul kitab faqulu wa alaikum." Në qoftë se u japin selam i thartë e librit, thujuni atyre wa alaikum. Edhe mbi ju. Jehudit kur i japin selam muslimanëve thonin assalamu alaikum. Vdekja që qof mbi ju, fjala e sam do të thotë vdekja, vdekja që qof mbi ju. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, nëse u japin selam i tharët e librit, thojuni atyre wa alaikum, edhe mbi ju qoftë. Kështu që kur japin selam i tharët e librit, ne do të themi atyre wa alaikum. Kur japin selam qafirët, themi wa alaikum, edhe mbi ju qoftë. Kjo, në qoftë se kam patur si qëllim diçka të keqe, ajo do të bjerë mbi ta. Përsa i përket vdekje, dhe shama të thonë, assalamu alaikum, vdekje që o mbi ju, muslimani u thot edhe mbi ju. Sepse vdekja nuk është karakteristikë i qafirave, vdekja preke dhe muslimanit edhe qafirat. Ose nuk është karakteristikë i muslimanit, por preke dhe edhe qafirat. Kështu që muslimani thotë, a kupton që vdekja dhe të vinë edhe juve, sikurse dhe neve. Në qoftë se muslimanët janë duke ndenjur me shafirat, a do t'jabë selam apo jo? Do t'jabë selam. Por do t'kesh për qëllim vetë muslimanët. Se si që vjen në një hadith që transmiton Usamja, radiallahu anë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kaloi në pranë një mezhlisi ku gjendeshin musliman dhe i dhujtarë, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u dha selam sallallahu alaihi wasallam.
Atëherë mësuam disa gjëra. Mësuam mënyrë, do më thënë, atë se kush duhet t'japë selam i pari, që është etika e selamit. Mësuam se ndër muslimanët më të mirë janë ata të cilët u japin të parë selam të tjerëve. Gjithashtu mësuam se është mirë që t'u japë selam edhe fëmijëve. Mësuam se kur hyn në shtëpi duhet që t'japë selam. Kemi mësuar gjithashtu se në qoftë se të ndanë nga vllai musliman një pemë apo një gurë, pra ndërfutet ndërmjet teje dhe ndërmjet tij një gurë, një pemë, diçka, atëherë jepi selam. Në qoftë se jeni në mezhis dhe del dhe futesh në moment, prap jep selam, sepse për këtë tregojnë hadithet të cilat i përmendëm. Mësuam se kur do t'i japësh selam grave dhe kur nuk do t'u japësh atyre selam. Mësuam gjithashtu se do t'i japësh selam kur hynë në mezhis dhe kur ikën, kur takosh me i vëlla musliman dhe kur ndahesh, do t'i japësh selam, se kjo kuptohet nga hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu ne mësuam mënyrën se si, domethënë, se kur do t'i jepet selam istarëve të librit dhe mënyrën se si do t'u apresësh selamin atyre. Pra këto janë disa gjëra të cilat kanë bënë me selamin. Me kaq që kemi mbyllur kapitullin e selamit ose normat e selamit. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala që t'i vetë do bishme këto që t'gjua. Nëse ka në pytje, banë e shkës. Se përket dhe selamin varet, për ti qënë, si qënë përshqipin. Njëjtë gjë, do t'ja për selam dhe do t'kesh për qëllim vetëm muslimanët. Qëllim, po aty ka dhe e tire. Po pra, ti do t'ja për selam në përgjithësi dhe si qëllim do t'kesh vetëm muslimanët. Nësa është në kalon të varezat e shafirave, atëherë do t'i përgëzosh për në zjarë në gjahenemi, si që transmitohet në i hadith nga i dërguri Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam.